Ndërkohë, Jonida, më lejo të të pyes edhe për diçka tjetër që lidhet me raportimin e një ditë më parë si pasoje atij aksidenti i cili ndodhi në mesnatë dhe mori jo pak, por 8 jetë njerëzish. A ka të dhëna, a ka identifikim, a dim ne itinerarin, origjinën e viktimave të këtij aksidenti? Informacionet e fundit që vinë në fakt bëhet fjalë për identifikimin e 3 personave, janë 3 viktima që janë të moshës 30 vjeç, janë klandestinët, janë të gjithë nga Pakistani, të paktën kjo është identifikuar edhe nëpërmjet ambasadës do të lajmërohen edhe familjarët e tyre, ndërkohë që personi Agustin Gjeta, 25 vjeç që përkon edhe si pronar i mjetit, është arrestuar për shkak të dhënjes së mjetit dhe 24 vjeçarit të ndjerit. Në fakt, në Shkodra që humbi ditën e ardhshme jetën, por njëherë se shkaktoi dhe aksidentin me 8 viktima. Ajo çka thiet janë shumë pak të dhëna, ende nuk kemi patur diçka më zyrtare për arsye të vazhdojnë hetime si në vendin e ngjarjes ashtu edhe nëpërmjet identifikimit të plot të viktimave. Kemi vetëm 3 prej tyre të identifikuar, ndërkohë që po bëhet një punë. Është e vështirë kjo për shkak që unë raportova ditën e ardhshme për shkak të gjithë goditjes që ka marrë si automjeti, po ashtu edhe vetë viktimat që ishin të shpërndarë gjithandej. E kuptoj, ndërkohë, unë do doja të dija nëse i është mëshuar apo ka hetime të cilat të shkojnë deri tek policia, meqense një ditë më parë u aludua dhe u hodh teza që dhe policia do të hetoj për veprimet e saj nëse e ka ndjekur, kush ka qenë roli, pra në çfarë rrethanash ka ndodhur pikërisht të ky aksident, dim detaje të kësaj natyre, Jonida? Sa ka qenë numri i patrullës? Ajo që ka është raportuar, bëhet në fjalë vetëm që ka qenë një patrulle stacionuar shumë afër vendit të aksidentit. Ajo ka qenë deri diku në ndjeke, por në fakt ajo që ka u diskutuar edhe ditën e djeshme, sipas dhënave që ne e morëm, është që e ka përndjekur këtë automjet policia deri në një farë vendi, më pas u ka humbur nga syri tyre dhe më pas e kanë gjetur pas 2 orësh vetëm duke pyetur banorët e zonës, banorët jo më saktë, jo në të zonë, zona kështë populluar, por persona që mund të kishe rëstisur, i kanë ndaluar automjetet, i kanë pyetur dhe pas kanë identifikuar edhe makine që kishte fluturuar në rrjedhën e vjosës. Prandaj ka pasur një kohë shumë gjatë, gati 2 orë për të zbuluar aksidentin dhe pas për të raportuar. Nuk dihet ende se çfarë do të bëhet me policët që kanë qenë në tur në patrull. Nuk ka një burim zyrtar, një gjë zyrtare deri më tani, sepse hetimet po vazhdojnë dhe nuk dihet se kujt do të mbetet faji në fund. Pra, të gjithë janë shtetas nga Pakistani, këta shumë ne e kemi zbardhur këtë detaj dhe janë 9-30 vjeç, pra janë të gjithë të rinj, meshkuj. Janë të rinj. Janë meshkuj, po, kjo është të paktën ajo që ka thuhet deri më tani, të paktën edhe për 3 persona që janë të identifikuar, janë meshkuj dhe janë të moshës deri në 30 vjeç. Më pas do të bëhet identifikimi nëpërmjet emrave, mbiemrave, sepse ka patur shumë probleme për arsye se nuk kanë patur dokumentacion me vete, nuk kanë patur shumë pak mund të gjendet një kartë identiteti, ajo që kanë veti nga aksidenti, sikurse edhe ne e pam nga afër, ishin thjesht gjëra materiale, pra rroba, veshje apo ushqim që këta të fundit kishin marrë me vete dhe nuk ka patur edhe një shumë parash, por nuk ka patur mjete identifikimi, nuk ka patur as pasaport, as diçka tjetër që mund të identifikonte ndoshta më lehtë viktimat. Në fakt edhe drejtuesi i automjetit, i cili nuk ishte pronari i automjetit, sa u tha dje nga prokurori në vendin e ngjarjes, për fat keq ka humbur jetën. Ndoshta kjo ka pamundësuar detajet e kësaj natyre se sa paguajnë shtetasit e huaj konkretisht pakistanezët nga vinin, itinerari që ata mund kanë bërë, sa ka qenë pagesa që sa do të ku do të qëndronin, kush ishte destinacioni, duke sikur ka patur pak informacion për këtë. Ka shumë pak informacion këtë për shkak të personit kyç në fakt që merret me trafik, që merrej me trafikimin e këtyre të fundit, i cili ndroi jetë dhe është pak e vështirë për të zbuluar gjithë rrjedhën. Nga ana tjetër, personi që është arrestuar ditën e sotme,
besohet që nuk ka shumë informacion për arsye sepse thjesht ka dhënë makinën me qira, por jo se ka qenë pjesë e kësaj skeme. Megjithatë, hetimet vazhdojnë edhe për këtë fundi, ndoshta ka qenë në DNI dhe ndoshta ka edhe të bëjë me personin në fjalë që vetë ndjerin, por këto janë aludime që ende nuk janë konfirmuar zyrtarisht. Nga ana tjetër, në bazë të operacioneve të ndryshme që janë ndërmarrë, qoftë nga policia Gjirokastrës apo edhe mëtej, shuma që paguhet fillon nga 300 e lart për çdo lëvizje që bëhet, qoftë nga pjesa e pikës kufitare të KKV-s, qoftë nga pikat tre urat apo nga vendet të tjera, nga pikat e tjera kufitare, pra ky transport shkon nga 300 euro për këta emigrant që vijnë nga lindja e mesme. Pra kjo është shuma që është edhe ditën e djeshme me informacionet që ne morëm, policia kishte gjetur shumë parash për rreth 2600 apo 2700 euro, megjithatë nuk dihet nëse kjo e fundit ka qenë shuma e paguar prej 8 emigrantëve, kanë qenë të tjerë apo e kanë patur për konsum dhe për rrugtimin që do të vijonin. Dhe Bendi është një gjë pa më falë, me Bendis do shkoj pas pak, jo Nida, po më pret Bendis, por, Nida, një pyetje të fundit, janë intensifikuar, le themi, kontrolet atje, se dhe Bendis si po në pret, për pak e patëm në ekran, po do presi dhe pak? Në fakt është të çuditshme, por edhe ironike në një farë mënyrë, sepse sa herë që neve kemi aksidente, shohim patrulla të shtuara të policisë. Po pse duhet të ketë aksidente që të shtohen këta të fundit të lind pyetja, kështu që shpresojmë që të paktën edhe pse me humbje të intensifikuar kontrolli po. Edhe pse me këtë bilanc shpresojmë të kemi më shumë kontrolle. Jonida, faleminderit për punën e bërë. Të uroj ditë të mbarë.